Prej dekadash ka nisur një luftë për barazi gjinore për trajtimin e grave dhe burrave njësoj në çdo sferë të jetës. Koha po tregon se edhe në Shqipëri ky ndek po ka përsëritur të pak e nga pak, duke nisur nga profesionet më të lehta dhe deri tek ato më të vështira. Nëse vitet më parë nuk konceptohej që vajzat të drejtonin makina dhe aq më pak të mësonin të tjerët, në Shqipëri kjo gjë ka ndryshuar. Gratë jo vetëm që drejtojnë makinat e tyre, por kanë marrë edhe iniciativë që të drejtojnë autoshkolla duke dhënë leksione në teori, por edhe instruksion në drejtim të makinës në praktik. Një prej tyre është Lumturie Pepa, e cila përveç se një qitse profesioniste, mori iniciativën që të drejtojnë një autoshkollë dhe të mësoj kursantet se si të drejtojnë mjetin. Si lindi iniciativa, dëshira juaj që përveç se të zotroni mjetin, të mësoni edhe të tjerët? Në këtë autoshkollë ka qenë një grua e cila më besoi, unë erdha të cilja vajzën për të bërë patentën dhe ajo më ftoi, më informoi edhe më tregoi rrugën se si mund të bëhesha, ndërkohë unë duke qenë se jam pak natyrë me karakter të fortë edhe pak që nuk them asnjëherë që s'di ta bëj. Edhe më njëherë i thash, ok, do ta bëj, do provoj. Pastaj provova dhe është një punë shumë e bukur, e cila gjithmonë të njeh me njerëz të rinj. Plus që është një kënaqësi më vete kur ti shikon se si evoluon zhvillimi i tyre, që nga ora e parë që ti merr ata dhe deri në orën e fundit ku ai mbaron kursin, dhe e shikon që sa ka mësuar. Pastaj të nesërmen e më vonë i shikon që të përshëndesin gjithmonë nga makinat e tyre kur ecin rrugëve. Dhe ti kënaqesh, edhe unë kënaqem që ka mbaruar, ka mësuar me mua. Prej sa vitesh u shtroni këtë profesion dhe sa e vështirë është, sidomos të mësosh vajza, duke qenë se djenë tashmë janë natyra që prindrit i mësojnë sidomos baballarë që në mosh më të hershme, kurse vajza ndoshta mund të jenë ato që për herë të parë prekën timonin nga ju. Po, është vërtet, shumë i ca e vajzave vijnë edhe thonë që shikoj se unë nuk di asgjë, se kam ka pasnjëherë timonin, nuk di se ku është kjo, ku si funksionon etj, ku vendosen këmbët. Po, është e vërtet, djemt kur vinë thonë, unë kam, i kam dhënë makinës që 8 vjeç, i kam dhënë që 7 vjeç, apo që 6 vjeç. Edhe e kalem këshu me të qeshur, po janë më të vërtet, çunat janë edhe e mësojnë edhe më shpetë. Ndërsa të vajzat, pjesa e moshës së re, diku 18-19-20 vjeçaret, sigurisht edhe ato evoluojnë shumë shpetë, mësojnë shumë shpetë. Problemi është pak me moshat e mëdhaja, me gratë, që janë pak në mosh mbi diku ke 40 edhe lart, po flas në përgjithësi për gjithë përvojën çfarë kam kaluar, që këto mosha janë pak më të vështira se janë më shumë të friksuar, janë të ngushtësuar. Kur e shikojnë që ka edhe instruktore femra dhe shumica përpiqen të gjejnë atë femrën. Kemi edhe këto paragjykime që kanë ndaj femrave në timon, që femrat nuk dinë të japin makinës, ndonjëherë dhe provokohen në rrugë. Por në fakt sot kemi zotruese goxhat mdhaj një numër të lartë të vajzave që japin mjetin. Është vërtet kjo se neve na paragjykojnë shumë. Unë i shikoj edhe në rrugë kur jemi, që jemi duke ecur. Tani kursanti edhe ta frenon makinën. E kupton? Edhe ai e shikoi që bën me duar, shan ose kështu dhe nuk ka ndurim njerëzit. Edhe vetë se shohin që je femër, që po mëson edhe a ma ti smer vesh për vete. Kupton? Me këtë lloj gjuhë, të cilat ne sigurisht që s'ndihemi mirë, po ne vejme të forta. Jemi më të forta se meshkët. Në autoshkollën ku 90% e nxënësve janë vajza, Tisela dhe Ariana, tregojnë se sa e vështirë, por edhe i bukur, është profesioni që ato ushtrojnë në mësimin e kursantëve për teorinë dhe praktikën. Ka qenë ëndra ime që unë të nisë të lej profesioni, u bën gati 4 vjetë, në fakt ishte në mënyrë rastësore nisi e profesioni, por pastaj filloj të më pëlqej rrugës dhe tani me sa duket s'po i ndahem. Në përgjithësi është goxha e vështirë, sidomos për femrat, normalisht ka më pak dituri ose njohuri për pjesën e të paisurit me leje drejtimi, por në përgjithësi arrin t'i kuptojnë me anë të shpjegimit, në normalitet na nevojitet një shpjegimi dytë, që do të thotë pasi e mbarojnë të gjithën kapitullin nga i pari tek i fundit për herën e parë, na nevojitet një shpjegim i dytë që ata të jenë sa më të përgatitur për të shkuar në provimin e teorisë. Fatmirësisht edhe programi që kanë nxjerrë nga drejtoria që na ndihmon që të jenë në kushte të favorshme për të pasur sa më shumë
pyetje të ndryshme që të jenë gati për të shkuar në provim. Mburremi disi me gjinin femërore përsa i përket teorisë, ndërsa nga ana praktike normalisht meshkujt janë pak më të aftë, por duke ju përkushtuar dhe duke pasur atë seriozitetin, normalisht që edhe femra arrit të bëjë shumë shpejt drejtuese. Mjeti e mirë fillt. Gjinia femërore është prezente në klasë, meshkujt në përgjithësi janë pak më të tërhequr ose mëse nga shtëpia ose gjeni mënyrë që të kenë një libër ose diçka tjetër që mos jenë prezent në anë të shpjegimit. Zonja Ariana, sa i vështirë, por edhe bukur është ky profesion që ju keni zgjedhur dhe që ushtroni? Ky profesion është shumë i fortë. Në të njëjtën kohë është shumë i bukur dhe i vështirë. Kemi të bëjmë me grup mosha të ndryshme, pak më e vështirë është me gratë, se kjo punë duhet ta marrësh pa frikë dhe të jesh e sigurt për veprimet që bën ose që duhet të mësosh. Nëse del i mbaruar me program nga autoshkolla, je i aftë të drejtosh mjetin mirë, sidomos në Tiranë. Kështu që gratë kanë pak më problem, janë më të friksuara se kujtojnë sikur në rrugë vën familjen e tyre dhe janë më të ngurcuara. Orën e parë kemi psikologjike dhe mundohemi shumë që t'i qetësojmë, t'i sigurojmë, t'u ahiqim frikën, që nëse je sakt, ditë ç'bën, je okay. Kështu funksionon me gratë. Pastaj rinia është pak më e lehtë, çunat e marrin më lehtë, po mundohemi t'ua bëjmë programin dhe atyre, se e thon dim, po kur hypin makinë themi që nuk dike asnjë. Gocat pastaj janë më të sakta, mundohen t'i kapin ose i kërkojnë sakt orën e mësimit ose si mund ta them janë më të përgjeshme. Unë jam shumë e kënaqur, është një nga ëndrat e mia në sirtar dhe më duket sikur për gratë një herë sikur i motivoj. Në përgjithësi kur zbresin gratë thonë çfarë na bëre na hoqë frikën ose si ka mundësi që unë drejtoj, si ka mundësi. Kjo është çdo gjë, nëse do ta bësh mirë e bën. Edhe pik. Sa i përket orareve, duke qenë se është një punë që njerëzit gjatë kohës mund të kenë orar të ndryshme si për shtatë. Jemi në dispozicion të kursantëve, kur e duan orën e mësimit, ne jemi pro. Se ndryshon situata, disa janë familjar, kërkojnë paraditen, kur janë në punë kërkojnë pasditen, ka kërkojnë dhe mbasditë vonë, kërkojnë dhe ornate, disa që të jenë të sigurt. Ne ju afrojmë mundësinë. Jemi në dispozicion të kursantëve. Janë ato femrat të cilat drejtohen më shumë tek ju, ndihen më mirë kur kanë krah një femër? Patjetër, dhe kjo është. Ne jemi nga një autoshkollë me femra dhe shohim që 90% të femrave janë të gatshme të vinë tek ne. E dje që i jap makinës. Është pasion im që të merrem me makina dhe e kam qenë taksistja e familjes time, e gjithë fisi do thoja, edhe vendosa që pse mos jebe e gjithë Tiranës sidomos. Shtysa më e madhe që unë jam taksiste sot është motra ime e madhe. Sepse unë s'do ta bëja kur. E janë këto paragjykime, si shtam që ka paragjykime dhe gjithë njerëzit flasin edhe nuk e mendojnë të gjithë që kjo është një punë shumë e pastër. Edhe s'ka asnjë lloj gjëje, sepse në fund fundit punojmë për të mbajtur veten tonë ose është një profesion si gjithë profesionet e tjerë. Edhe ajo më ka shtyr shumë që unë ta bëj këtë punën. Më thuaj pak atë ditën e parë kur ke patur takimin me kompaninë e taksisë, si ndodhi? Seriozisht e vërtetë, ta kam marr deri tek mezi rrugës dhe kam marr motrën telefonin, thashë je sigurt që ta bëj këtë? Se merja dhe para gjykimet, sidomos edhe nga fisi im ose nga njerëzit e mi më të afërt, ta kupton që akoma nuk e pranojnë këtë gjën,
Por që kam vendos dhe më ka thënë që mbyllë telefonin, më ka thënë edhe shko fol atje. Dhe kam qenë shumë me mdyshja, kupton, me... Kur kam marrë menaxherin telefon, një dy ditë para, pastaj më kam marrë që o gocë a do vish të fillosh punë, kam marrë vetë telefon. Sepse isha akoma po, isha me shumë me dy mendje. Pastaj edhe familje që normal jo po kjo, kanë shumë merak për këtë punë që po bëjmë, me thon drejtën. Po që është shumë punë e lezetshme dhe nuk është fare asnjë problem as siç e bëjmë për shembull që tregojnë shumë të vështirë ose që mund të ketë gatshmime apo kodium, po që nuk është e vështirë fare. Niki tregon momentet e sikletshme kur klientët stepen të hipin në taksi kur shohin një vajzë në timon, por më vonë fal qetësisë dhe besimi që u krijon bën klientë të rregullt të taksisë Nikit. Ishte njëri dhe nuk hipte në taksi se mendonte që derisa ta merrte salla që ta lajmëronte dhe më rrinte te xhami. Unë thjesht po e prisja po se dija se kush ishte, a kupton? Edhe më tha që kam porosit, më falta të bëjmë pyetje, kam porosit tha një taksi tha tek juve. Po, i thash, për këtu tha te banka, a ke punë te banka, ti më tha mu? Jo, i thash, ndoshta po pres tyja. Edhe ishte shumë siklet, se kishte shumë turp, do me thënë, me hip taksi. Nuk e di, tha, e kam me siklet madhe që të thoi, tha, me i femër. Sepse janë ca që e mendojnë që si këshu që nuk hipi, thot a i, sepse i e femër, a kupton, se në amësu me burën, edhe vetëm burra din me mbaj timonin, por që din edhe gocat. Ose kur arrin destinacion thonë që s'kisha besim, por që tani nuk e di krijova besim kur kam ecë me ty. Kështu më ka thënë shpeshherë. Pra gjykimet janë edhe kur femrat janë në timon, femrat janë të paafta në timon, janë meshkujt. Sikur kemi thyer pak të tabu. Instinktet i kemi ne edhe më të zhvilluara se sa meshkujt, me thonë drejtën. Për mua, nuk e di. Po dhe meshkujt janë të mirë në timon, nuk është se i shajnë, po që se mos në marrin i natë. Punon edhe pak me orar, ndoshta ndonjëherë dhe tetë zgjatur jashtë krye qytetit kur duhet të udhëtoni, pra varësi të klientëve të cilët paraqiten tek ju. Sa e vështirë është të bësh këtë profesion në këto ditë? Jam vetëm tre goca edhe jemi pak më të privilegjuara, kështu sepse nuk e bëjmë orarin e plot, a kupton, të 12 orë. Bëjmë 8 orash edhe për këto rrugë të zgjatura, unë personalisht nuk është se kam problem për rrugë të gjata ose lodhi ose është me gjithë kënaqësi. Ka nga ato që kërkojnë operator që unë dua me Nikin ose një nga vajzat? Po. Ka shumë nga këto që marrin edhe thonë që dua mat gocën ose më ka ardhur një goca, kupton? Ju ka rastisur me të huajt, si ndjen të huajt? Të huajt vetëm na komplimentojnë, janë shumë të mirë, ndihemi shumë mirë, thotë. Edhe, do me thënë, edhe thonë dhe këto fjalët që na bet shifi që Shqipëria ka e cur, a kupton, sepse në çdo vend botës ka taksiste, ka që japin trailerit, jo më taksis. Të ndonë dhe njerë që të ndalojnë dhe një policë gjatë rrugës kruzëtone? Mund për shumë më ndalojnë edhe këshu, pa mi pa letrat ose për gjëra. Thjesht më pyesin a taksiste je seriosisht, ose për komplimentim, a kupton. Ndërkohë ju keni disa kohë që ushtroni këtë profesion të dytë, erdi si dëshirë më thatë si pasion, po të pjesa të ardhura, ndoshta siguron edhe këtë pjesë në mbulimit të shpenzimeve të ditës, një ardhur më shumë për ju? Unë personalisht jam shumë e kënaqur, edhe është me mira që mund ndodhi për shumë në Shqipëri, sepse është një rrok shumë e mirë. Niki ka edhe një mesazh për të gjitha ato vajza të cilat nuk ndjekin pasionin nga frika e paragjykimeve që hasin gratë për disa profesione në Shqipëri. Ju them gjithë gocave që e kam pasion makinën ose nuk e di për një punë, janë të mikpritura këtu dhe i lus me shpirt sepse është shumë punë e mirë.